E përshëndetje, sot do lexojmë një tjetër tekst. Unë vërtet lexoj për ty, po edhe mësoj për vete, edhe zbuloj vetë. Zbuloj se herë që kërkoj në bibliotekë një libër të ri, edhe sot në fakt kam gjetur librin e shpikjeve, në cilin u humba duke kërkuar, duke lexuar, duke mësuar. Edhe njërën prej atyre gjërave që unë mësova sot, kam shumë dëshirë që ta ndajmë bashkë. A e dini juve se cili është mjeti i parë fluturues i njerëzimit? Neve sot fluturojmë me aviona, por diku në shekullin e 18, mos harojmë sot jemi në shekullin e 21, pra në shekullin e 18, një ditë, pikërisht në 21 nëntor të vitit 1793, një zog i çuditshëm në ngjyrë të kaltë të retardh ngrihet në fluturim në një nga parqet e mëdha të Parisit, në Bois de Boulogne. Është një top i madh prej letre dhe cope i mbushur me ajër të ngrohtë. Çfarë mund tjetë, mendoni ju? Në fakt, është balona. Balona që neve sot e mendojmë si një mjet zbavitës fluturimi, por është në fakt mënyra se si guxuan njerëzit të ngrihen drejt qiellit. Edhe në këtë fluturim të parë, dy njerëz ishin të varur në kosh, të cilët ishin të parët aviatorë të historisë. 26 minuta më vonë, topi gjigant me një diametër prej 15 metrash, që ta përfytyrojmë pak, është sa një pallat peskatësh për shembull, aq i madh ishte, ulet 8 kilometra më larg. E për herë të parë, me këtë fluturim, njeriu ishte ngritur në ajër. Po kujt i kishte vajtur mendja për të fluturuar i varur te një top i mbushur me ajër të ngrohtë? Shpiksit e kësaj pajisje të jashtëzakonshme ishin vëllezrit Joseph dhe Etienne Montgolfier. Edhe në fakt nga mbi emri i tyre mori emrin në shumë gjuhë të botës, ajo që ne quajmë balon quhet edhe Montgolfier. Në fakt ata ishin dy industrialistë francezë që prodhonin letër, mirë po ishin të apasionuar edhe pas topit. E të parin ata arritën të ngrenë në vitin 1782, brenda një mjedisi të madh për ta mbushur me ajër të ngrohtë. Edhe për ta bërë këtë dogjën letra, dogjën kaq shumë letra, saqë të mund të futej angullin ngrot, ajër i ngrot poshtë të çarës së topit të madh. Rruga ishte hapur, edhe pas disa eksperimenteve, 10 vjet më pas gati, ndodhi dhe fluturimi i parë i njeriu. Në fakt, në këto përvoja, a e dini se ka tentuar që të fluturojnë edhe kafshët bashkë me ta? Si mund të sigurohesh për shembull, si ta dini, si ta bonin ata që ta mësonin, se qenjet e gjalla do të arrinin të mbietonin një fluturimi me balon? E pra nuk ishte rrugë tjetër përveç se ta provonin. Dhe kështu, në 19 shtator të vitit 1793, pra përpara se sa të bënin fluturimin me njerëz, ata futën në kosh një gjel, një dele edhe një ros, të cilët u takuan brenda një koshi të varur në një balon. U ngritën në fluturim prej të njëjtit park dhe ulën pas një problem, ndonse ishin paksa të shushatur nga kjo përvojë. Këto ishin qenjet e para në fakt, edhe përpara njerëzit të gjalla që arritën të fluturojnë me një makinë të tillë. Po si funksionon ky topi i madh që neve sot e quajmë balon? Në fakt, ajri, siç e keni mësuar ndoshta në orën e fizikës, ka peshë, po ajri ngrohtë është më i lehtë se ajri. Tepon brenda një koshi të varur në një balon. Ky është parimi i thjeshtë që i bën balona të ngrihen në fluturim të njëjtit park. Fakt bëhet dhe ulën pas një problem, ndonse ishin të parimi që shkencëtari grek shushatur nga kjo përvojë. Zbuloi. Kto ishin qenjet e para në fakt, edhe përpara njeriu. Ashtu sikur se një gjallë që arritën të fluturojnë në një makinë, është e njëjtë me atë të ujit që zhvendos, po ashtu topi i mbushur me ajër të ngrohtë, që është më i lehtë se i ftohti, gjitet i shtyrë pikërisht nga ajri që zhvendos me vëllimin e tij. Po si i bëhet që të zbres pastaj? E pra, mjafton të hapet një valvul, e cila bën që ty ajri ftohtë dhe në hapësirën midis balonit dhe një lloj parashute të vendosur brenda tij, kjo ndihmon që baloni pastaj të zbres. Vetëm 10 ditë pas vëllezërve Montgolfier, një tjetër top i fryr u nis në fluturim nga Parisi. Edhe këtë, ndryshe nga Montgolfiera, këtë e quajtën Charlier, sepse fizikanti që e kishte ndërtuar e kishte emrin Charles. Dhe të dy artizan, vëllezër, i ndërtuan pastaj me një copë të pa depërtueshme nga uji, topin e mbushëm më tej me hidrogjen, që është një gaz edhe më i lehtë se ajri,
Edhe kështu balona fluturoi për një kohë më të gjatë. 2 orë plot, duke përshkruar një distancë më të gjatë se 48 kilometra. Balona pati një popularitet shumë të madh, por shumë shpejt u pa se ishte pak e besueshme. Manovroi me vështirësi, binte fare lehtë për shkak të erës apo të ndryshimeve të presionit atmosferik. Po pikërisht për këtë, ajo është një instrument shumë i dobishëm sot për studimin e atmosferës dhe përdoret për të kryer matje shkencore dhe teknike. Ndërsa ne fluturojmë me avionin.